veshëm si televizor, se vini të investoni fshatarët e mi, për një problem të vërtetësishëm, të ujtë vaditës. Fshati ndër fushës është një ndër fshatet ma me tokë, por ka 30 vjetë që këtu uj i vaditës nuk vjen. Këtu bëhen investime dhe nuk realizohen, nuk shkojnë deri në fund. Fondet projektohen nga qeverit si mas qeverive si kanë ardhë, por këtu asni qeveri, asni pushtet lokal, asni kryetar bashkije nuk e ka shuhe në fund këtë situatë që ka fshati. A jeni ankuar kun në organet e qeverisë vendore dhe asaj qendrore? Jemi ankuar, por përgjigjja ka qenë kjo. Ato vinë me dy punëtorë bashkije, që i kanë punësue, zgjoja për të pastruar vinë, por ato janë punëtorë me rrogë, marrin qëtë pagë, edhe puna nuk bëhet. Uj, këtu ka qenë shpëja e parë në mirëditë që ka vadit këtë fushë e Leshit Zi, thëmi na, Leshit Morgut. Lelet e vinë fshatit tuaj janë bërë ka rreth 200 vjetë, mos ga bëjë. Po, edhe këto ka shu në ujë në sajtë e shpisë Zi Morgut. Duke qënë se sistemi komunistë e ardhinë fushi, shpëja Zi Morgut mori drejtim mërë shumë për arsye se sistemi komunistë e boni punë e vetë, por ama jo vink ekziston edhe sot. E kam mirë majt për t'ja punës për nevojët e veta. Kjo fushë që mund t'a shifni edhe pasta ju, kjo ka qenë mjëzeqe për mirëditën, një prodhim të jash zakonëshëm. Sot, ju mund t'a shifni edhe pastaj, kjo asë një parcel nuk është e milë me asë me gronë, asë me frutore, asë me striqonë. Cili është apeli ju për qeverinë qendrore dhe atë vendore? Ne kërkojmë qeverisë, çdo lloj qeverisë të vjetrit, qoftë PD, qoftë PS. Ne kërkojmë që këtu në këtë ujë, në këtë vinë që ne na ka lënë trashëgim i pari i mirëditës, ne ta mirëmojmë. Në qoftë se shteti s'ka mundësi për të na animuar, të deklarojë kërëtari komunës, a i bashkisë, a kusë do tjetaj që dhe mërë me këtë punë, që s'kime mundësi edhere mërë da si fshatë. Por ne me të fshatit, unë i kërkoj gjdolloj kërëtari bashkije që mund vjerin pushtet, ose qeveria 3, ose do të ndrohet me 5, ose përse ndrohet tjetë, kusë do si tjetë, fusha do në ujë. Pa ujë nuk ka prodhim, nuk ka jetë. Këtu, kur ka qenë mjëllë me forcët tona, babalar tonë, një bim, misri, prodhote tre. Në i thomi në gjuhën popullore, tre kalenjë. Sët, me ndeme mjëllë, nuk bëta s'ka ashtë fare pa prodhim. Që si, ashtë një problem të për e rësishëm për fshatin. Për e tje ku merët, ke diga, e deri poshtë, ke parku, ka qenë vadit me vinjë, me shatë. Sët, nuk ka investime, s'ka asë një interes për të marrë me këtë punë. Interesi fillon në momentin që fillon fushata. Kur fillon fushata, atëherë vinë shumë deputet, shumë personalitete që kërkën për mba një votë, për të zetë një karrike për veti, edhe thonë të bëjnë investime për njështë s'ka. Nuk ka ujtë pishëm, falë, nuk ka ujtë pishëm për fshatin, s'ka ujtë vadis për fshatin. Fshatin nërfan nuk ka fare rrugë të asfaltume. Po ujtë pishëm keni? Absolutisht ujtë pishëm, tani ka ardhë një pjesë e pak në fshatin nërfushës, po ma nuk merë, falë, nuk merë zona e ma ma dhe fshatit nuk kanë. Unë jam nga nërfushëzi Petrit Pal Vuka. Qëfar probleme shkeni në fshatin tuaj? Atëja, ju falimderit shumë që keni ardhë për problemin tonë. Ne problemin matë malë që kena problemin e vaditjes. Sepse këtu jena tre fshatra, shterë, nërfan, nërfushas, që ne nuk vadisim ka 25 vjetë. Shkaku ashtë nga që ne nga kanë
van disa her fjalën që do t'jau bëjmë këtë vine ujtit, vin këtu për votime, edhe na japin fjalën, edhe prap se prap këtu nuk ka asi investim nga shteti. Sa hektar to keni ju? Atëre, ne kena... 100 hektare komplet. Këtu kena rreth nërfan nërfushas 200 hektar. Edhe shtera atje, jena tre fshatra që jetojmë me këtë tokë, dhe me thanë, edhe ne nuk kena asi loj investimi. Tashi, cili është apeli juj për qeverinë vendore dhe të qëndrore, si të mos për bashkinë mirë ditë? Atëre, apeli jon është pakten, mos të vinë me nabaj me rena, sepse ne jena mbi 600 banorë këto, edhe presim nga shteti dhe shteti vetëm në rrenë. Ne tani kërkojmë të pakten kur të vinë këto, të thonë t'japin fjallin e të nabajnë investim si është për të banë, sepse rinia e fshatit tonë, komplet vinë këto dhe demoralizohen kur shofin venin që nuk ka asi të ardhon, këto është një vend që nuk ka fabrika, nuk ka punë tjetër, ka vetëm bujtësi, blektori, edhe ne nuk na jep këtë mundësi shteti, se po të na japi këtë mundësi, dikush merret me PM, dikush me blektori, dikush me bujtësi, me token, edhe nuk na ka dhënë. Tani ne po na kërkuan që në rinia shqiptare të rrejna këtu, të jetojmë këtu, ne do na të paktën një investim që të bëhet via ujtit, që të paktën provojmë për me jetu. Jo për me u bën rahat, mu bën... Tashi ne jena shumë, me thënë drejtë, si fshat të revoltuum, dhe ne do të bëjmë edhe organizim ledhje si fshat, edhe do t'ja qëjmë edhe kretarit bashkijis, edhe kryeministrit, po, nëse, sepse kanë bën hidrocentralin në tokat e fshatit tonë, e kanë bën shumë gjana, edhe nuk kanë vu dorë fare as një gjanë në fshatin tonë. Çfarë probleme shkeni ju në këtë fshat? Të që i problemet janë ditura, shikohen janë krejtë vizive, shikohen i gjithë fusha që është ferë, është e pa kulturë për arsyet vaditjes. Dhe shëtë shtoj se kjo vija ka një histori 200 vjeqare. Ka 200 vjetë që funksionon për nevojat publikut. Nuk është nevoja për karrierizëm për të shtuar historinë, histori origjinat të saj vijet, për arsye se unë vi nga familja që e ka ndërtu, por duhen prek problemet si kur janë. 30 vjetë thatësirë. Këto njerëz jetojnë me të ardhura bujqësore. Plus, është edhe diçka tjetër, po shkojmë në zyrën e punës sot, as njeri fshatar të ndërfurshit nuk i regjistron për punësim për arsye se ata kanë tokë. Kjo është ligjë. Tani, përderi sa kanë tokë, pse kjo tokë nuk quhet e papërshme? Toka pa ujë është tokë e papërshme. Jeni drejtuar me kërkesa bashkisë? Po, unë po të hapë portofolin tim, ka vetëm letra të posës drejtuar bashkisë Rrëshenë. Asë një përgjigje. Bile, desha qëtoj edhe kaqë, se bashkia është në shkelje të rënda, të fortat, kundrejt të kërkesave të mija personale për disa çështje që lidhen me fshatin, edhe që lidhen edhe me jetën e fshatarëve, që shkelin edhe ligjet caktuara të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra, duhet kemi parasysh këtu, përveç fakteve që kemi një thatësirë që gjithmonë është premtuar për ta evituar këtë problem, kemi edhe shkelje të ligjit haptas. Unë po ju garantoj vetëm kaq. Sot jam bërë përmes, unë bashkë me disa të tjerë të moshuar që ne të mos dalim në autostradë, për arsye kjo është një lloj lajmërimi, para lajmërimi për bashkinë dhe për pushtetin aktual dhe atë që vjen. Fshati i ndërfushazit kërkon ujë. Ta lëm me kaq me kërkesën tonë. Këtë kërkesë do ta ndjekim në mënyrë institucionale, por në rast se institucionet do t'i mungojnë respektit dhe drejtës së fshatarëve të ndërfushazit, ne do të bllokojmë autostradën, do të shkojmë në të gjitha pikat me mjetet tona demokratike, nuk them se do të bëjmë ndonjë luftë, por mjet demokratik është autostrada për ta bllokuar. Për arsye se së pari është ndërtuar bri një fshati që është fshati më i madh i Mirëditës, fshati më qendër i Mirëditës, fshati që është ne i kemi thënë Myzeqe e Mirëditës, dhe është turp që dikush ta shoh se si e ka mbuluar thatësira, ferr, bar dhe nuk ka një kulturë ministri. Nuk ka një kulturë bujqësore të mbjellur, vetëm disa kumbla që lulëzojnë tani, por thajnë në gusht. Kjo është fakti i mungesë të ujit Mirëditë. Faleminderit.
Ju lutem faleminderit juve. Njëherë ju falenderoj ju si gazetar si kinar këtu, shumë për çështjen tonë, për hallet tona. Edhe pjesa e dytë duhet të them gjë. Un kam 14 vite që jetoj në Itali, edhe ta them me sinqeritetin më të madh që nuk ka vend që nuk është i punuar. Edhe un uroj inshallah do të çohet dikush i ta rregulloj këtë punë. Se halli më i madh për ne, se në fshatin ton, domethënë gjithë jena si qenuatria shumë, un jetoj atje, por nuk e shef një që merret me punën e fushës sa diçka për me rregulluar gjë me pa i punim ai diçka më fshat. Na kërkojmë gjë, na bëjnë ai gjë për fshatin ton. Edhe kjo pjesa tjetër për zotën tash më mirë dalë pjesa bllokën autostradën, edhe bëjnë një gjë për ne, se ka problem. Ju kërkoni që do t'i përshkallëzoni protestat tuaj drejt bllokimit të rrugës Kombit. Po, unë si menim kështu, jo unë vetëm, por edhe menimi i shokëve mi, që të bjen dakord gjithë. Sa vite ka që ky nuk funksionon fare? Atëherë përshëndetje, jam Adlerin Bru nga banori i fshatit Nërfushës. Ne kemi problem shumë të madh me vaditjen e tokave. Atëherë kjo kanali vadit nuk funksionon prej më shumë se 30 vitesh ose më shumë. Ne i bëjmë një thirrje shtetit që të e shohim edhe kanalin si është prej më shumë se 30 vitesh, as nuk vet dorë vin folin se dhe e bëjmë edhe dhe kthejmë, as i gjanë nuk bahet me ne. Atëherë na i bëjmë thirrje Edirams, na dhe të ashejmë këtë punë edhe ma gjatë. Dhe dalim më të stratë të blokojmë rrugën me 600 shpi që im Nërfushas, Nërfan, Shterë, edhe dhe e bëjmë këtë punë të madhe. Nërse këtu nuk dhe vetë dorë, vine e madhe.